dua të shoh syt me lotët si kruasi, u i varë mali në faqet e tua. Unë kisha me fëmijën tim, në fakt. Sa vite apo kohë, cila ka qenë periudha më e gjatë që ke qëndruar larg tiemve? Ka qenë shumë kohë e gjatë. Shumë kohë e gjatë? Po. Sa? Deri 3 vjet. 3 vjet? Ka qenë kohë të lahtashme si grua si nën? Të tmerrshme. Nuk ka qenë besoj koha e sotshme internetit e lidhjeve. S'kish fare, nuk kish lidhje fare dhe nuk kishin fare rrugët e hapura që mund të ikje prap. Dhe si komunikonit, vetëm telefoni, një herë në sa apo? Në qoftë se të binte rastit, kishte një telefon të flisje, një numër telefoni të tyre me një fjalë të komunikoje. Po ku e gjën se femra si qenie të trondit, edhe besoj që është pasuri njerëzore dhe lumë që ju kemi, ku e gjën fuqinë një nën që 3 vjet i plas zemra pa i parë dy djemtë e vet? I thot vetes prit dhe pak. Prit, duro. Vetëm te durimi. Edhe të shpresa asë një gjithë tjetër, durim. Ka pasur net që ke qarë pa fund për ta? Gjdo ditë besoj. Biles vëllaj, që ka me vete, dilte kur unë isha duke qarë në balkon, dilte se mos edhe shana ka t'i gjashtë, më shikon, të ke qenë vëllaj që ka futu brënda, se por e këte do të marë uria dërsa zbresë shposhtë.